Krishtlindje janë kremtuar edhe në qytetin e Lezhës. Qindra besimtarë të Krishterë u drejtuan në mesnat katedrales së Shën Nikollit për të pritur lindjen e Krishtit. Mesha e shenjtë e lindjes së birit të Perëndis u udhëhoq nga i peshvi i Lezhës Ottavio Vitale, duke i referuar kësaj ngjarje të rëndësishme për krishterimin. I peshvi Vitale ka vënë theksin tek nevoja ndihmës ndaj njëri tjetrit në mënyrë që të kemi një jetë në paqe, harmoni të plotë. Lehtë natë të shenjtë, shprehje, urimi i besuar, lindje të përshtatshme. Për të gjithë njerëzit e rëndësishme që janë në sekretorë, për të gjithë njerëzit e në botë, duke uruar, si ku se kanë bërë në gjithë paqe të njëve, të rinjive, të rriturve, të moshuarve, duke arrojme në sekure, personat që në kërëmë, dhe që e kujtojmë të gjallë dhe Zotën e gjallë, dhe për kura dhe gratë që jetojnë dhe vende e luftë. Si krishterit dhe do të kërkojmë dhe do të presonu dhe pashë, sepse Krishti e së pashë jojnë, a e që po vjetë dhe ne e së pashë jojnë, dhe në qo se ne refusonu pashë, ne refusonu Krishti, nëse refusonu Krishti, refusonu shpeti shenë, dhe nuk presonu një një dhe jemi krishterit të kopë. Mesha u mbyll në orët e para të mëngjesit, ndërsa besimtarët u shpërndan duke uruar njëri tjetrin për më shumë paqe, dashuri. I gjithë rituali fetar u monitorua nga forcat e policisë, të cilët kishin bllokuar lëvizjen e automjeteve në rrugën pranë katedrales së qytetit.